să ia gaze. Să ia. A mund fillojmë direkt? Spari, ju falenderoj për mundësin për të bashkëbiseduar dhe për të diskutuar një temë shumë të nxehtë që ka të bëjë me situatën e këtyre ditëve të fundit, javës fundit dhe me atë që ju duhet të përballeni ditë për ditë dhe çfarë na duhet që të bëjmë për shpëtuar jetët e njerëzve dhe për të trajtuar sa më mirë numrin e madh dhe në rritje të të smurëve. E di që keni ardhur drejt për drejt nga puna. Shumica prej jush janë mjek familjes. Mjeku i familjes ka një detyrë shumë të rëndë të vështirë në situatë normale. Dy fish më të vështirë tani që kjo pandemi nga njëra anë po e shton presionin tek ju dhe tek kolegët tuaj për shkak të shtërimit kapaciteteve tjera dhe të financave të pakta në dispozicion të shëndetësisë tek trajtimi i smurëve me Covid, por nga ana tjetër as nuk jeni përgatitur, as nuk jeni pajisur, as nuk mbështeteni për faktin që jeni shpesh herë stacioni i parë i smurëve me Covid. Dje mbi një orë gjysëm personalisht kam qenë telefon me të smur dhe familjarë të smurëve që kërkonin mbështetje. Për të mos përmendur edhe diçka tjetër, se do thonë po e përmend për politikë, po s'ka të bëjë me politikën kjo, sot ka të bëjë me jetën dhe shëndetin e njerëzve. Kam bërë të paktën 6 apo 7 ngushëllime. Dhe mendoj që çdo njeri e kupton këtë që po them, që numri i smurëve dhe për fat keq numri fataliteteve këtë javë, edhe krahasuar me para një javë, para dy javësh, është shumë më i rritur se sa që raportohet apo që thuhet, ndërkohë që familjarët, miqt, shokët, rreth ynë raportojnë 10 raste për cilat regjistrat zyrtar apo komunikata zyrtare zorse i merë parasysh. Nuk duhet zgjatëm shumë sepse e para dhe kryesorja duhet ju dëgjoj ju, duhet dëgjoj se me çfarë vështirësish përballeni, si nis përballe me një pacient që dyshohet se ka simptoma, kur vjen tek ju, çfarë detyroni të bëni, çfarë mund të bëni, ku i çoni, ku i referoni. E fundit që them se ta dëgjoj nga goja juaj tjetër, më thonë që një pjesë të madhe detyroni të çoni tek për të bërë skanerin. Nëse ju të gjithë i çoni për të bërë skanerin tek QSOT-ja, nëse gjithë Shqipëria përplaset tek QSOT-ja për të bërë skanerin, çfarë do të thotë kjo? A bëhet realisht skaneri dot për çdo që ka simptoma? Jo, s'ka më fjalë. Shtimi i rasteve është aq i masë. Shtimi i rasteve me Covid, sidomos javët e fundit, është aq i masë, nuk mundet ta përballojë QSOT-ja dhe ne mundohemi të gjejmë mënyra alternative. Doktor, si më thuaj një rast tipik, vjen dikush dhe thot kam simptoma, çfarë ndodh pas kësaj? Ne mundohemi fillimisht ta trajtojmë ato dhëna që marrim nga pacienti. Për temperaturën, kollën, gjë e rëndësishme që ne bëjmë është saturimi i oksigjenit që do ta ngrihet edhe këtë si problem. Në mjekët e familjes nuk kanë një aparat për matjen e saturimit të oksigjenit. Si e masni nivelin e oksigjenit gjatë? Mundohemi të blejmë vetë aparatet, i gjejmë vetë, domethënë nuk është se na është ofruar një aparat këtë gjë. Në momentin që vjen pacienti, gjëja e parë që shikoni janë simptomat temperatura, kolla, tjetër? Temperatura, kolla, debulesa, këto janë gjërat të cilat ne i shohim dhe dëgjojmë pacientin nga referimet e veta. Pastaj lind nevoja për të bërë skaner, lind nevoja për të bërë tampon, i referojmë tamponat këto kohë, pothuajse zgjasin më shumë se 7 ditë, 10 ditë për të shkuar tek familjari për të marrë tamponin. Më thënë, koha është zgjatur shumë, aq shumë sa në momenti ku shkon për të marrë tamponin, atëherë tamponi del negativ, se ka kaluar fazën, do më thënë, që mundet të kapet me tampon. A dhe në qofë se ka qeni smur, koha nga
momentin që i bëhet tamponi, e deri sa merë përgjigjen? Del negativ pastaj, sepse koha që ne masim është gati të 5 ditë që i parë që mund të kapi me tampon. Po kalohi 5 ditë që në parë, pastaj tamponi mund dalje dhe negativ. Edhe kjo nuk përputhet në kohë reale, nga momenti që ne njoftojmë për të shkuar për të marrë tampon. Kur pacienti vjen me këto simptoma, tamponimin, ja bëjnë në shtëpi, apo i dërgoni të kë ISHP-ja? Jo, ne referojnë dhe pastaj ISHP-ja shkon për të marrë në shtëpi, në familje. Pra nuk është se në momentin që ju gjykoni se simptomat tregojnë që mundësia që ai ka Covid shumë e madhe, ai në atë moment mund të shkojë diku dhe të bëjë tamponin. Kjo mundësi nuk ekziston. Dhe njoftimet për tamponin kanë ndryshuar brenda një javë 2-3 herë. Në fillim fare lajmëronim ne epidemiologun. Dhe pastaj doli që ne duhet lajmërojmë drejtuesin e qendrës shëndetësore, dhe drejtuesi i qendrës shëndetësore dërgon një email te epidemiologët. Dhe unë kam pasur raste që në momentin që është bërë tamponi, personi ka dalë negativ, sepse ishte mjekuar ndërkohë. Ne kemi para alternativës, o duhet ta lëmë të smurin pa mjekim 10 ditë derisa të vi përgjigja e tam të bëhet tamponi dhe të vi përgjigja, ose përndryshe duhet i japim ne mjekimin në bazë atyre që shohim në grafi, në bazë analizave që ishte për të ardhur keq dje në fakt. Zonja Çoma është profesioniste shumë e mirë, por ajo duhet ta ditë pak në çfarë analizash bën qendra shëndetësore, me përjashtim të një gjaku komplet dhe një urine, nuk ndodhet asnjë analizë tjetër, as PCR-ja, as do dimeri nuk bëhet fjalë. Gjithë këto janë kosto për pacient. PCR-ja është tregusi për proteina COVID-in. Proteina C reaktive që është tregusi që ke një infeksion. Po. Në zhvillim e dimeri ka të bëjë me infeksionin e gjakut. Infeksionin e gjakut, rreziku nga nishi është një nga pasojat stresore të COVID-it. Dhe në fakt mungesat e ne fillojnë që në fillimet. Doktor Bardhi e di më mirë se ka ardhur te qendra jon, paktën që është një qendër që mbulon 200.000 banor. Që te maskat. Cila qendër është ajo? Qendra shëndetësore Kamzës, si doktor Bardhi ka ardhur ta kontaktuar vetë. Dhe i ka parë që maskat që na erdhën me datë skadence të vitit 2011. Tek oksimetrat që tha doktori që jemi detyruar t'i blejë secili nga ne vetë. Tek gjë aparatet e stetoskopeve dhe aparatet e tensionit. Gjithçka e blini me para tuaj. Normal. Dhe dorezat dhe maskat që kemi konkretisht. Edhe maskat. Edhe maskën, kur thot doktor Luani. Edhe sterilizuesit e duarve. Do më thonë, ne kemi në kaq kohë, na jashtëm vetëm ajo pako e dorezave që ka bërë doktor Bardhi atë denoncimin atëherë. Ajo pako e maskave të skaduara dhe maskat janë të gjitha të blera me fondet tona. Ashtu si janë mungesat për ne. Oksimetër, edhe oksimetër keni blerë vetë. Sa kushton një oksimetër? 3500 lekë reja. Pra, nuk është se do të na kushtonte shumë si shtet nëse do të paguash të oksimetrit për çdo mjek familje. Absolutisht. Ja. Absolutisht. Dhe këto mungesa janë vetë pacientët, janë të dy krahasme, si te pacientët, si te personeli shëndetësor. Pra po thua që vjen me simptomat e Covidit, përgjigja do të vi pas 10 ditësh. Përgjigja, tamponi merret mbas 7 ditësh dhe përgjigjen ne e marrim prapë mbas 7 ditësh të tjera. Që nga momenti kur ju e referoni, duhen 7 ditë që të bëhet tamponi, duhen edhe 3 ditë tjera që të marrë përgjigjen. Kan kaluar 10 ditë. Jo, 3 ditë është dule, 7 ditë tjera. Edhe 6 ditë tjera pas tamponimit. 7 ra. Pra i bie që këtë periudhë 10 apo ditor apo 2 javore sado që të zgjas. Personi ose shëruar ose ka mbaruar. Ose ju jeni të detyruar të supozoni që ka Covid dhe të jepni një paketë anti-Covid ilaçesh. Pra sa kemi mundësi ne, është një grafi që dhe ajo është një institucion privat, kemi dhe grafi në institucionin tonë, por nuk mund të përballoj të ratë fluks dhe plus që grafia nuk funon me dy turne, si shkonem ne, ose me tre, dhe ne imazhet që shikojmë në grafi, sepse skaneri është e pa mundur, është rreth 200 euro një skaner të privati, të spitalet private. Ndërkohë që në shtetë, rralla e referimit për skaner mund të shkoj me muaj të ra. Sa skaner ka në dispozicion në sistemi publik në Tiranë? Dy besa, jo? 2-3 maksimum. Që së utoja vetëm? Që së utoja. Sa ka që së utoja? 1, 2, 3? Po mund të ketë dhe ushtaraku një, po... Pra edhe njerë, momentin që vjen me simptoma, i duen sot që flasim, të javë që flasim, sa dit i duen për të marë tamponin? Rasti që kam pasur dje, që është prezentuar të unë dje, është lajmëruar për tampon që me datë 21 tetar. E kur ja kanë bërë? Ja kanë bërë të dielën mbas datës 21 me datë 26 dhe ja kanë dhënë përgjigjen të dielën me datë 1 nëntor. Ka kaluar një ditë. Po gjatë kësaj periudhe çfarë ka ndodhur pacientit? Ka marr medikamente? Gjatë kësaj periudhe gruaja e pacientit ka qenë me shenja dhe unë i kam filluar mjekimin, të bazuar te grafia që kishte bërë një grafi digjitale. Pacienti që ka dalë pozitiv nuk kishte asnjë shenjë dhe më e bukur ishte që gruas nuk i kishin marr tampon.
Të kishin thënë ti e me mjekim, ndërkohë, mbasi të mbarosh mjekimin do të marrin tampon ty. Pa vlerë fare. Çfarë ajo pasaj që ka denoncuar një herë doktori që nëse ne për shembull na vin 5 lajme, 5 persona pozitiv, ata thanë kanë za 1 pozitiv. Se ku? Gënjeshtrat e përditshme. Ju evidentoni vet 5, ata thonë 1. Ne mund të evidentojmë pa tampon edhe 10 në ditë secili nga ne në urgjencë, por po them ato që ne lajmërohen ne nga epidemiologu mund të jenë 5 raste. Po doktor. Zotë kryetar, të përshëndes, të falenderoj për këtë organizim me mjekët e familjes. Përshëndes të gjithë kolegët. E vërtet sot është një situatë shumë e rëndë për shkak të edhe të rritjes numrit të madh të prekurve, por për fat keq edhe të humbjeve të jetëve të fytyrës së morve. Duhet të ndalem pak më të kthehem prak në retrospektivë. Të gjithë ne edhe të gjithë ata që nuk janë këtu, që nga dita e parë e shfaqjes së kësaj pandemie në Shqipëri kanë qenë via e parë ose kontakti i parë me të smurë të cilët kanë qenë të prekur dhe të infektuar me SARS-CoV-2. Dhe pa diskutim kanë qenë më të rrezikuar sepse në që unë e kam thënë dhe e kam shprehur edhe në disa shkrimet mia, në rast se në QSUT këto pacientë shkojnë të diagnostikuar, pra tashmë të tamponuar, të diagnostikuar dhe ata dinë se të mbrohen, të gjithë mjekët e familjes kanë qenë totalisht të pambrojtur, të rrezikuar dhe të riskuar në të gjithë periudhën nga fillimi dhe sot që po flasim. Për mua problemet ka shumë probleme, por ndër më kryesoret, ashtu siç e thanë edhe kolegët, është vonesa në marrjen e tamponit, por edhe pas tamponit përgjigjja analizës së tamponit. Pra kemi mjek pacient që unë i kam referuar dhe është marrë tamponin me datë 26 dhe sot jemi me datë 3 dhe përgjigjja akoma s'ka ardhur. Problemi kryesor tjetër dhe kam theksuar disa herë tjera është protokollet e mjekimit dhe udhëzuesit klinik. Ja po të them, jo, nuk ka protokolle. Tani, tu po diskuto, po. Edhe me ekipin tonë. Një protokoll i firmosur nga doktoresh Mira, Ratatol. Sa i detajuar është ky protokoll? Unë nuk e kam. Për fazat e leta dhe të mesme. Tani, siç po deri tani thoj, okay, dakord, ky është deri tani po për nuk. Ky thon, "Ja, është përndar mjekëve të familjes." Po si keni vepruar deri para se të vinte protokolli? Ja tash. Edhe atë mjekimin me azitromicin. Ja ta shpjegoj. Pra, ka qenë 100 ditë të para. Pra, absolutisht asnjë përpjekje nuk është bërë edhe për udhëzuesit klinik dhe për protokollet e kemi, sepse nuk mund trajtohet dot një smur që është mars, prill, maj, qershor, korrik, gusht, nuk shtator, pasi protokoll. Nuk mund trajtohet, nuk mund ta trajtosh dot një të smur me COVID, me të njëjtin smur që është edhe me COVID, edhe me diabet, edhe me smundje të tjera bashkëqëshruese, pra nuk mund ta trajtosh të, pra udhëzuesit klinik dhe protokollet e mjekimit kanë qenë problemi kryesor. Problemi tjetër kryesor ka qenë trajnimi i mjekut familjes, pra nëse është lënë jashtë dore, jashtë vëmendjes, por në fakt nuk ka qenë jashtë vëmendjes asnjëherë sepse janë mjekët e familjes ata që kanë bërë punën kryesore. Dhe në rast se sot pranë spitaleve trajtohen 200 apo 250 të smur, të garantoj që mjekët e familjes në Shqipëri trajtojnë me mira raste në ditë dhe që po i kanë trajtuar 100 ditë të fundit deri më sot dhe për fat mirë mjekimi dhe ku i dhanë nga mjekët e familjes pavarësisht anatemimit që është bërë këtyre mjekëve po u bëhet edhe nga disa media apo portale të ndryshme që këtu po bëhet me antibiotike me gjëra sa natyrë, por nuk mundet dot ta lësh një smur pa mjekim dhe pa terapi sipas simptomave që ka. Okej, mjekimi është presësh 10 ditë sa të përgjigjesh. Presësh 10 ditë sepse ai për 10 ditë pastaj nuk e qen më vetëm kur ta gjesh në tufin apo gjet. Kështu që ky problem ka qenë jashtëzakonshëm, pra trajnimi i mjekut familjes nuk është marrë në konsiderat, pra duhet kishte trajnime në mënyrë permanente të mjekëve të familjes për të bërë të mundur edhe trajtimin, por edhe diagnostikimin e sa më të hershëm të këtyre rasteve. Pjesa tjetër pastaj është dhe ajo çfarë është më kryesorja është ju keni theksuar ekspertët tuaj të shëndetësisë, departamenti juaj e ka theksuar disa herë, është kostoja, përballimi që të smurt, të cilët janë të prekur me SARS-CoV-2, po paguajn për të mjekuar familjarët e tyre. Sa shkon kosto e pacientit? Kosto për pacient, po të garantoj që shkon sipas rasteve dhe ka familje që ka edhe 2-3 smur në familje, që shkon rreth 1.000-1.200 euro një trajtim që nga ekzaminimi, analizat laboratorike, skaneri, mjekimi bazë dhe gjithë ekzaminimet e tjera të duhura për të bërë të mundur mjekimin dhe trajtimin e një rasti të tillë me SARS-CoV-2 plus një paketë ilaçesh që ju jepni për trajtim, më kanë thënë asnjë prej medikamenteve nuk janë të rimbursueshme. Qëndron kjo?
Po smut sepse ni është vetëm azitromicina dhe në pjesë 250 mg. Që është për 3 ditë. 2400 lek. Të vjetra, ha. Të vjetra. 370, kaq është. Dhe asgjë tjetër nuk rimbursohet. Aspirina për këtë. Ajo nuk jepet vetëm në APC. Pra nga ku ka probleme të angorit pektoral, vetëm aty jepet. Pra ajo doktoresh na jote është mrekullueshme. Mbrëm gënjetë. Dhe gënjeta shumë ai pevziu që thoshte kam shumë ankesa për mjekët e familjes. Nuk e di nga shkuan aty për mjekët e familjes, apo si zhduket tash i dështimet e tyre në spital, vdekjet e ku dëgjon se çfarë mund bëhet atje, do të më kalu mjekut familjes. Pra ne japim një azitromicin, tash është 2370 lekë vjetra. Aspirina nuk jepet. Pra s'mund ta japsh sepse ka kufizime në listë. Doktor Gazi, këta ne kolegët e dim, se ajo jepet vetëm në një diagnozë. Pra, është mashtrim total. Masa s'kemi, dreza s'kemi, sapun, sapun thjesht s'kemi. Unë nuk e di çka kemi, vetë shqyr në rujtë zotë. Pra këtu ka ngellë me thamë. Dhe në protokollin që në më gjithë vete kam përmëndur antikoagulantë, ku nuk është thjesht aspirina, aspirina protekin që është nga antikoagulantë. Të lukë të kërëma. Po. Ja, më fal, edhe një herë zonjës edhe po ta kaloj. Lutem, edhe po. Në protokollin që na kanë dërguar para një javë që tha doktor Luani, mjekimi është me azitromicin dhe me levofloksacin. Levofloksacina nuk bëhet fjalë, nuk është në listë. Azitromicina është në sasi 250 mg, është një dozë për një fëmijë. Vetëm aq rimbursohet. Aq rimbursohet 6 tableta, pjesën tjetër. Dhe po. Dhe antikoagulantët e tjerë ku nuk përfshin aspirinën Protect, është rivaroxabani, Xarelto, ka një kosto 7500 lekë reja në një kuti. Po. Ajo nuk bëhet fjalë, vetëm fibrilacion që thot doktori. 9-10 lekë vjetra në muaj, një tablet në muaj. Smurët me Covid e duan një kuti nga ato patjetër, domethënë. Në rastet kur nuk kanë ndonjë problem tjetër, ndonjë komplikacion, se ndoshta do duan edhe antikoagulant injektabël, ëh, që dhe në protokollin, pavarësisht se dihet thoshin që mjekimi me antikoagulant nuk bëhet në shtëpi, e kanë sjellë në protokoll të shkruajtur xhez mbi barr që në formën e mesme përdoren antikoagulantët në shtëpi. Në formën e mesme në stadin e mesëm të smundjes. Të COVID-it, po. Megjithëse sipas protokollave deri tanishme nuk administrohet në shtëpi apo jo. Dhe kortizonikët. Po fal, kush administron në shtëpi këtë injeksionin? Infermierët e qendrave shëndetësore. Privatisht. Ose infermierët privat. Në rast të tillë ata duhet marrin dhe infermierin në shtëpi për të bërë injeksionin. Po, shton mund të shtojë vetë kostën. 2 herë në ditë. Dhe 2 herë në ditë. 2 herë 3 herë në ditë. Pastaj mbrojtje. Dhe zakonisht ofrohet i pa mbrojtur i pa. Është ne këtë blej, 300 lekë për farmaci. Jo. Kaloj këtu tëm, lutem. Jo, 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 aketi, e kesh. 300 lekë bokën në farmaci. Ne në poliklinikë me faturë, me flet dalë kena marr 700 lekë. Ato që kanë ardhur. Sepse unë kam pas. Kam pas shansin. Ne pa të faturën. Kena marr kanë një javë. Tash e ke parasysh, një mjek përdori një mask një herë në javë. Një nga këto një herë në javë. Një herë në javë. Nga ky lloj. Një herë në javë. Dhe këto që i thëmi, thëmë me... Asho për i thëmë publikisht, edhe para medjave, me fjallë. Të dalë kush dori të gënjej. Të lutem, doktoresh, mundet të... Për shëndetje, mundë në shëvë mjek që të shtesur bathore. Duke parë nga koha e pandemisë, më kam një rast më të veçantë se sa janë nëpër zonat nëpër qytete, se zonat periferia është më e rrezikuar aq më shumë. Dhe duke u nisë nga klinika e pacientëve që vinë me Covid, e para në radhë parë 2-3 ditë neglizhon vetë pacienti ke shtëpia. Po. Vjen tek ne si mjek. Japim, njoftojmë epidemiologun e zonës. Është ai fenomeni që diskutuan kolegët. Vonohet edhe 3-4-5 ditë marrja e tamponit. Vazhdon përgjigja. Gjendja e pacientit progresohet. Progresohet. Nga kjo, të gjithë mjekët, u mund personalisht, po edhe gjithë mjekët e familjes, fillojmë mjekimin fillestar në bazë të protokollit që protokollit kena pas, po nga medjet e nga kolegët infeksionistët e pneumologët këta morë skemen e mjekimit, kemi filluar edhe ne. Edhe
Duke pas parasysh ato që thotë doktor Mihili, Kostoja shkon ka paceta që e kalon shumë lehtë. Dhe mund të shkoj me një kosto relativisht të vogël. Po ka paceta si pas shkallës së përcetimit të smunjës, që shkon në stadet që para se me ishu të kë spitalet e Covidit, aty ka paceta që u ka shku mjekimi edhe rrëth 1500-2000 euro. Mos edhe më shumë duke pas parasysh edhe... E këtë jarën edhe për pacientë të tutë, pa, në zonë e Bathores. Pacientët e mi edhe... Në zonë më të varfra Tiranës. Të zonës. Dhe kjo është... Për problemin e problemin të maskave këto është... Jo vetëm... Këtu po është... Doktor Luani, më falë vetëm një moment. Sa unë nuk e kam ndjekur mbrëm do të emisionin që ju referuat. Më thanë që disa prej studiove kryesore kishin temë këtë çështje. Po ju thad që ju kishin fajsuar mjekët e familjes padrejtësisht. Pse i kanë fajsuar mjekët e familjes? A mund ma shpjegosh? Po ta shpjegoj unë, sepse nga që nuk e përballojnë dot vetë ato. Don me lënë fajin dikujt. E ke fjalën për spitalet. Terciari, se tha është një luks i madh tha mushtru tek terciari. Kush e tha këtë? Na Jagda. Aha. Nuk e di kam ndezë. Ska ndonjë problem tash. Në rregull është, në rregull. Dhe Qa luksin malë është mushtru në spitalet tonë? Kur 95% dhe 97% e pacientëve me intubim vdesin. Pra dole fill një Gjerman, atë shqiptarë o Gjerman, dhe tha, në klinikën ti me vdesin 35% e të intubuarve. Pra është luks me vdek? Kjo është luks me vdek? Kjo është deni me vdekje. Pra qoj pacientin dhe vdisha që. Se vinë pacientin e thoni, o doktor Amon mos më qënë spital. A marrë dhe thonë më bëjt një dërman këto. Mirë kamza se ka atë edhe që bëjt në grafit. Po politika tjera të Tiranës, që s'kan kuj për në grafit dhe detyrohemi me quaj gjithë këtë dispanseria. Pra gjithë Tirana me një dispanseri. Të gjithë në një vend? E gjithë Tirana? S'ka vend tjetër. Thash kamza e ka se ka trashgua ku di gjamur nga se ka trashgua të. Dhe gjithë qytetit Tiranës të dispanseria? Unë në dikur... Te ishtë stacioni treni, dhe? Aty? Të gjitha të shkoj. Kur kam shkuar në drejtorin e poliklinikën e Laprakës, e kam pas një aparat, mirë e keq, por kam pas një aparat. Si bëshim një grafi, ashtu copa e skopi. Ska as aparati kanë hedhë gjithë, e kanë zhduk. Diçka që, domethën, ta qartësojmë, unë për vete kam qenë qartë për fillimit, se jam kot kam kërkuar edhe prej ekspertëve që kemi pasur, edhe bisedat që kemi bërë bashkë, kemi folur këto 6 muaj, është era parë që takohemi. Kam qenë i qartë për vlerën e testimeve, edhe për parandalimin, por tani edhe për ndjekjen e smundjes. Kam qenë shumë i qartë. Madje, po të keni parë, ka dalë një lajm që Slovakia deri ditën e djeshme kishte bërë testimin e gjysmës popullsisë. Më po, sot më thonë ka kaluar në 2/3 e popullsisë. Mbi 10 vjeç e ka testuar gjithë Slovakia. Dakort. Nuk jemi në ato nivele që të sillemi si Slovakia testojmë për të parandaluar. Megjithse duket që ka qenë mënyra më e suksesshme në ato vende që e kanë praktikuar. Por tani dëgjova kryeministrin edhe dje, edhe sot në ato pak minuta që i kushton pandemisë, për gjithçka tjetër flet. Nga mëngjesi deri në darkë ka hapur librin e sulmeve politike, vetëm për pandeminë nuk flet, po aq sa flet, tha që testimi tha nuk i bën gjë valës dytë. Tani ju po më thoni diçka tjetër. Ju po më thoni që numri i cmurve të rënd dhe i viktimave shtohet nëse nuk ka testim, sepse në qofë se nga momenti kur ju e zbuloni, e dyshoni që është me Covid, e deri sa vjen përgjigja, kalojnë mesatarisht sot në të moment që flasim 10 ditë. Këtë në thatë sot apo jo? 10 ditë nga momenti që ju e referoni, deri sa vjen përgjigja. 10 ditë ku i smuri mund të jetë me Covid dhe në shumë raste nuk merr trajtimin e duhur, sepse i duan 10 ditë për të sjellë përgjigjen. Tani më thoni diçka, më ishni një dyshim. Vende të tjera në rajon, po kështu duhet 10 ditë për të marrë përgjigjen? Ma aq sa dini se pas informacioneve që kemi edhe po një gjë me. Po të lutem me mikrofon, po. Do të thonë vendi nuk kemi nevojë të referohemi me vende të tjera të Bashkimit Evropian, apo komshi tan Maqedoni e Veriut. Do të thonë dildet kishin filluar me testimet e shpejta, brenda 15-30 minutash do të thonë merrje përgjigjen e tamponit. Ku? Maqedoni. Maqedoninë e Veriut, pra sipas dje kanë rënë nga gjitha mediat. Tani po para se të filloni këtë teknik, sa zgjaste? Po s'kisht nuk zgjaste. 3 ditë, brenda 3 ditë dhe 48 orë, brenda 48 orëve duhet jepesh përgjigje. Po Kosova ta themi atë me gojën plot dhe pa spekuluar,
që e vetëm arsye pse zgjat 10 ditë këtu është mungesa e tamponëve, mungesa kiteve dhe e pajisjeve testuese. Shikoj kryetar, edhe ato tamponet që njerëzit po i bëjnë në mënyrë private, pra sipas atyre që është dhënë drejta për t'i bërë, të gjitha ato testime dhe ato tampone do shkojnë një herë në institutin e shëndetit publik dhe pastaj të jepet përgjigje. Përgjigje dyshim, thoshte sot tamponi e kam këtu, por do ta referojmë në IShP, pra edhe ato që bëhen në privat. Pra vonesat janë të jashtëzakonshme dhe duke pas parasysh edhe ato çfarë thanë doktorët dhe kolegët që rastet 3-4 ditë, 5 ditë rrinë në shtëpi me simptoma atleta dhe pastaj kur fillojnë rëndohen shkojnë tek mjeku i familjes apo te specialistët e tjerë dhe vonesa në tampon pra shkon 10 ditë që këtu edhe si mund ta lësh të patë. Dhe më kryesore pastaj është thoshte po oksigjeni në familje po i shkatron fam, po i shkatron njerëzit thoshte mram në mision. Po i djeg, po i përcillon. Tani me ata në si shpje. Prandaj them unë që këto trajnimet, protokollet e mjekimit, udhëzuesit klinik duhet ishin bërë, duhet ishin qarta për gjithë mjekët e familjes dhe specialistët, sepse të gjithë ne kemi pas nevojë dhe kemi nevojë për to. Prandaj nuk është këtu, s'është abuzim absolutisht fare që vonesat në tampone janë prezente dhe në tampone dhe në përgjigje. Pra nëse tani ta shikojmë nga pikpamja e vendimeve që duhet të merrte kjo qeveri dhe nga ajo që kemi propozuar. Jemi korrekt kur themi që vendimi i parë dhe më urgjent është rritja e testimeve, sepse ka të bëjë drejt për drejt me shpëtimin e jetëve dhe me uljen e vuajtjeve të infektuarve. Kjo është po sepse duke bërë testimet, pra që gjurmon, je duke gjurmuar, je tep tjepet mundësia për të izoluar, po për të marrë... Ate e kam të qartë dhe e kam thënë 5 javë, 5 herë në ditë. Po përveç kësaj, kjo që po thoni sot, është që edhe ky 10 ditë që do të shkurtohet pikrisht në qofë se do të ketë një numër më të madh kapacitetesh testushe. Tampon, kite, edhe personel që do t'i administroj këto. Kjo pra vetë vetë do të shkurtoj kohën, do t'i japë më shumë qartësi qoftë ju, qoftë spitaleve pastaj për të vepruar. Po dhe më kryesorja do t'japi edhe mundësinë edhe të izolimit, edhe të karantinimit në shtëpi apo në banesë apo në kushte të si mund t'i zgjedhin vetë familjar, pra nuk do japi mundësinë e si thuaj transmetimit dhe të infektimit të personave të tjerë qoftë brenda familjes apo të personave të kontaktit të cilët ta persona mund të kenë. Pra nëse testimi bëhet sa më shpejt dhe përgjigjet dalin sa më shpejt, edhe mjekimi dhe trajtimi dhe gjurmimi do të jetë domethënë të gjitha janë zinxhir ato. Dhe do shkojnë të gjitha pa diskutim në këtë linje. Çështja e dytë që kemi ngritur është që paketa duhet të jetë 100% e rimbursueshme. Dhe me këtë që po më thoni, shuma e parave që paguan një smur, lëmë po të jenë më shumë brenda familjes, jo vetëm për familjet e periferisë dhe të zonave tjera të varfra, por edhe për një familje me të ardhurat mesatare apo mbi mesatare, bëhet fjalë për një shumë papërballueshme. Faktun e thash dje, dua ta përsëris sot, kam disa raste ku njerëzit ata që kanë mundësi, se shumica s'kan as mundësi për të marrë kredi, marrin kredi në bankë për të paguar paketën e ilaçeve anti-Covid. Mund duket e pabesueshme për ata që se kanë kaluar dhe uroj mos ta kalojnë. Por bëhet fjalë pra deri në 1200 euro, thot doktor apo jo. Ka shkon edhe më shumë bile. Shkon edhe më shumë. Duke pas parasysh me gjitha ekzaminimet që bëhen doktor, po them vetëm një rast. Ka pacient edhe kolegët janë tutishmitar sepse të gjithë ne kemi mjekuar, vetëm nuk ka tash mund të themi numrin gjithë secili, por ka pas pacient që është detyruar vetëm didimerin ta bëjnë mbi 7 herë, 8 herë, sepse nuk didimeri është për kundër trombozës. Po për problemin e koagulimit të trombozës. Do ta shërojmë për njerëzit. Pra, vetëm ajo analizë kushton, vetëm ajo analizë kushton 3000 lekë të reja, pra 30000 lekë. Me 6 herë, 7 herë, 3, vetëm kjo analizë diko ka kushtuar vetëm aty 210000 lekë të vjetra. Pra vetëm një ekzaminim, lere pastaj PCR-i këto tjerë gjakë të problemet e tjera të cilat janë. Po skanerët e pulmonit, radiografi, skopi që pjesa dërmuese që thanë kolegët detyruan shkojnë ti bëjnë privat sepse nuk e përballon dot sistemi. Përballon dot fluksin. Po nuk e përballon dot fluksin. Edhe duke pas parasysh dhe shtimin e madh që ashtu, edhe ç'është edhe një rast tjetër, ka pacientë që në mënyrë absolute nuk pranojnë as ta bëjnë tamponin dhe trajtohen nga mjekët e familjes në banesë dhe në shtëpi edhe sipas simptomave dhe problematikave që ta paraqesin. Pra është një grup i dytë ky që nuk janë absolutisht të deklaruar. Janë smur, po janë të smur, janë të smur dhe nuk duan ta marrin tamponin. Leqë zgjuan shkojnë në spital po zgjuan as tamponin ta bëjnë. Folëm për testimet, folëm për rimbursimin e ilaçeve. Një pyetje doktor Luani me që hapet ti i pari. Pse? Është kjo është realitet. Pse edhe kur janë një fazë të avancuar kanë të merr të shkojnë tek spitalet Covid? Cila është arsyeja frikës? Por tash ka dalë ideja se po shkove ti do vdesësh. Nuk e di, ndoshta kam gabim. Por është tjetër tash se po çfarë mund bëhet për ta luftuar? Del përgjigje tamponit. Po. Dhe e bukur është, mjeku i familjes nuk merr përgjigje si ka dalë tamponi. Nuk i jepet. Jo, i jepet gjasme thot, gjasme do jepet personit. Dhe nëse çdo person ka drejt në ngjënjë mu ose më tregu drejt, thot, unë kam dalë pozitiv, thot.
Po këta persona vin me maskë tek ju apo pa maskë? Po maskë ai detyrohet tash me mirë me keq, ka ai detyrohet me maskë, ka ai pa maskë. Çka kemë më bë? Do rifemi me ta. Themi tek pyetja. Çfarë mund bëhet që kapacitetet spitalore të jenë ndihmuese mos të jenë sepse dy gjëra janë. E para thonë që shkon spital edhe ku nuk shkon për Covid, merr Covid, pra janë kthyer në vatrat infeksionit dhe këtë ju e keni pa ankurisë kolegëve tuaj se numri i mjekëve që janë infektuar, madje edhe atyre që kanë humbur jetën në përballje me Covidin ka ardhur pikërisht nga ky kontakt me pacientët dhe një pjesë prej tyre nga spitalet. Dhe e dyta, siç e tregojnë edhe rastet e përsëritura të fatkeqësisht të ngarkesës psikologjike që ka shkaktuar vetvrasje, tregojnë që kemi të bëjmë një klim brenda spitalit. Unë nuk kam qenë se nuk mund të jem brenda spitalit Covid, edhe as nuk kërkoj të jem brenda spitalit Covid, po me mjekët që kanë folur, disa prej cilëve shërbejnë brenda spitalit Covid, më thonë që edhe nga ana shëndetësore, edhe nga ana psikologjike, edhe nga stresi brenda këtyre spitaleve gjendja është shumë e ngarkuar. Çfarë mund bëhet për ta ndihmuar këtë? Për ta ndryshuar këtë? Mund, a duhet të shkojnë të gjithë ta pacientë në spital apo mund të merren masa ambulatore? A mund të hapen spitale të tjera? Fjala bia, mund të përgatiten pavionet spitalet rajonale të paktën qyteteve të mëdha. Nuk kanë kemi... numër të madh banorësh dhe numër të madh infektuarësh. Le të themi nga Shkodra në Vlorë, në Elbasan, në Korçë, në Durrës, në Fier. S'kemi personel valla por. S'kemi personel. Kategorik, vetëm kusht të bëjnë demagogji. Pra personel nuk ka as mjek, as infermer të përgatitur për këtë punë. Pra hysh aty duhet të qenë në një mënyrë duhet të qenë specialist i fushës. Ne mund punojmë se cili atje, por nuk jemi të përgatitur për të hynë atë punë. Spitalet e rrethave i ketë zero. Ka ngellë në një që e marrën këshe, qojnë pensionist 70 vjeç atje, do japin edhe ca lek kudi gja unë edhe. Pra gjitha spitalet e rrethave, 90% spitalet e rrethave i ke jashtë funksionit. Lutem falë, kolegu mbrapa ka nevojë po. Po para se ta doktorin Eriku. Po. Unë kam dy mendime me këtë se ta doktor po. Me këtë që tha doktor Mhili, e para ajo që diskutojmë rënë televizion, do me thënë ajo që skoordinojmë me mjekët e spitalit, unë punoj të specialitetet e Tiranës të shërbimi onkologjisë, po ndjekim plot smur në privatisht, a themi, po jo privatisht në kuptimin fjales, por që i ndjekim për të ardhur në dimë. Ideja ajo që nuk raakordon mes mjekut familjes dhe mjekut spitalit është kjo. Mjekët e spitalit mendojnë që mjekët e familjes duhet të japin mjekim pacientëve vetëm mjekim simptomatik, le ta themi vitamina, paracetamol deri në këtë nivel, pretendojnë ato. Ndërkohë me idenë sepse ata nuk e kuptojnë që pacienti e tha doktori mënyrë pak më përpara, pacientët fillimisht vinë 2-3 ditë me vonesë. Më pas kur vin marrin tamponin, shkon dhe kjo 2-3 ditë tjera. Tamponi nga 2-3 ditë që vinte kthimi përgjigjes tani vjen një javë me vonesë. Kthimi përgjigjes dhe shkon 10 ditë. Tani çfarë thot literatura? Literatura thot që rreth ditës 7 duhet fillohet të paktën antibiotiku sepse mund të kemi bivendosje pulmonare të infeksioni pulmonar, pra nuk po kaloj dita 5 fillon temperatura dhe mund të kemi infeksion pulmonar, gjë e cila duhet ta mjekosh dhe doktor Mille kishte drejtë që duhet ta, realisht ta mjekosh. Po kështu pas kësaj dite duhet t'japësh një antitrombotik, po themi Xarelto apo diçka tjetër. Nga ana tjetër, po këtë pacient ti duhet ta trajtosh sepse deri kur të shkojnë në spital ose deri kur të rëndohet, koha kalon 10 ditë. Këtë gjë mjekët e spitalit nuk e dinë, që kjo kohë është kohë e humbur dhe mendojnë që kjo gjë mund të zgjidhet në spital, nuk zgjidhet në spital. Duhet parandalohet dhe sekreti i këtij virusi, si shumë smundje të tjera, është kapja herët. Dhe përposht që na vin pacientët pak me vonesë, mas 2-3 ditësh, përposht që tamponi vjen me vonesë, ato thonë që edhe ju mos e trajtoni me antibiotik, i cili realisht nuk bënoi dëm. Po edhe me kortizonike, e cila literatura e thot filloi mas ditës 7. Në këtë kontekst është kjo kundërthënie sepse është ajo që than doktorët, kolegët, që nuk ka protokoll të qartë. Protokolli ka ardhur tani në fund, por realisht mjekimi në shtëpi duhet të fillojë ndryshe. Numri i smurëve që do shkojnë në spital me urgjencë siç ka shkuar, më than pardje një mjek infeksionist rreth 40 ambulanca, 40 shtrime para dy ditësh, do të jetë shumë më i madh. Nëse mjeku i familjes do nxirret jashtë funksionit, qoftë dhe indirekt. Kjo është e para. E dyta, ajo që tha doktor Luani për spitalet rajonale, që të ulet mbi ngarkesa në qendrën spitalore universitare 1, që të ulet mbi ngarkesa në spitalet COVID-1, COVID-2, se COVID-3 dhe 4 nuk ekziston, lërë që thonë këto, do duhet se s'bën të fillojnë spitalet hapen spitalet rajonale. Pse spitalet rajonale? Mjekimi bazë është mjekim simptomatik. Spitalet rajonale Shqipëri mirë keq ka një bazë infrastrukturore. Kanë sala kirurgjie, kanë reanimacion, mund të kenë mungesë personeli mjekësor, kryesisht reanimator, po gjë e cila mund të shkojë nga Tirana.
ose mund trajnohen dhe shkojnë nga Tirana. Sepse spitalet rajonale do frenonin gjithë këtë fluks. Tirana sot i ka lënë bazdore pacientët kronik, pacientët akut. Qësutoj apo them, po edhe poliklinikat e specialiteteve dhe mjeku i familjes. Dhe përse? Sepse numri pacientëve me COVID është shtuar së tepërmi. Sot gati çdo fis, s'po themi çdo shtëpi ka një smur me COVID. Kjo të bën që nëse nuk hapen spitalet rajonale dhe nuk funksionojnë spitalet, nuk do shkarkohet gjithë kjo barë që ka në Qysut, nuk do shkarkohet gjithë kjo barë që ka në spitalet COVID. Tirana sot për sot, siç e shikoni gjithë, është bërë COVID komplet. Dhe kjo lehtësohet vetëm ndërkohë që spitalet rajonale dalin jashtë funksionit, rrin jashtë funksionit ose rrin në qetësi. Ndërkohë që atje ka një lloj stafi, ai staf sa ka, po ky mjekim simptomatik është, po kryesisht doktorat e din, infeksionist ka, pneumolog përgjithsisht ka, kirurg ka. Dhe edhe ekzaminimet janë ekzaminime të bazë. Do ka mjaftueshëm mjek. Ka mjaftueshëm, unë besoj që do ofruar shërbimin anti-covid në spitalet rajonale. Nëse nuk hapet, po ka, nëse s'ka do ndihmohet, po spitalet rajonale kanë një infrastrukturë bazë kryetare. E kanë një infrastrukturë që bën përpara, kanë salla kirurgjie, kanë reanimacion, kanë shtretër, kanë pavione, kanë skanë përgjithsisht, po flas vetëm spitalet rajonale. Nëse do ishin hap spitalet, do karloheshin etapa, siç thot ministria, etapa 1 2 3 4 5, pra nga etapa e dytë, jo COVID 3, as COVID 4, po të kalohen spitalet rajonale. Dhe pastaj mund të ishin këto dy spitalet, sepse Tirana është bllokuar nga COVID. Kurse kjo diskordanca mes mjekëve të spitalit dhe mjekëve të familjes do zgjidhur sepse mjeku i familjes do të thotë se s'bëhet mjekoj, ashtu siç mjekojmë ne të gjithë. Gjithë ne ndjekim disa smurë në shtëpi dhe i trajtojmë pas ditës 4-5 kur temperatura nuk bie, oksigjenimi, saturimi i oksigjenit bien. Si mund ta lësh ti pacientin i cili me saturim oksigjeni nga 96 shkon 892, 94 dhe nëse ai bën 90 do ta shosh në spital dhe të gjithë kanë predispozicion të bie nëse ti nuk fillon trajtimin, sepse fillojnë mbivendosjet pulmonare të infeksioneve. Kështu që në këtë kontekst them që duhet çlirohet Tirana nga mbingarkesa, qoftë QSU-ja, qoftë spitalet COVID. Dhe vetëm mënyra është të hapen spitalet rajonale. Dhe pastaj infrastruktura mund të hapen pavionet veçanta në anësi të veçanta, jo okay, pjesa tjetër e pacientëve, por që do i vindim, sepse ka infrastrukturën gjysë gatshme, dhe pjesë me personel mund të ndihmohet edhe nga Tirana. Këto kisha. Faleminderit. Përshëndetje kryetar. Para vetëm një minutë, një pyetje. Sa përqind pacientëve tuaj tani si mjek familje janë pacientë të dyshuar për COVID? Gjatë ditës. Sa përqind? 20-30% atyre që vizitoni çdo ditë sipas jush janë pacient COVID. Thoni ju doktor. Po diçka një mesatare se ju vini nga klinika ndryshme, nga ambulanca ndryshme. 30%. Sa? Rreth mbi 20% po, pacientë prekur nga COVID. Dikush tjetër ka ndonjë shifër tjetër për afërt? 20-30%. Pra ditë për ditë ju përballeni me 20-30% raste COVID-i. Kështu? Prandaj po ju pyes. Në qoftë se ju përballeni ditë për ditë 20-30% pacientëve i keni pacient COVID. A keni marrë në këto 7 apo 8 muaj ndonjë pagesë ekstra nga shteti? Për atë pagesën e famshme 1000 euro për mjek, 500 euro për infermier, zbesoj se bëhet fjalë apo jo? Unë do qëndroj pak të vazhdoj të atë që la doktor Enriku. Po. Gjithë spitalet rajonale, se unë pak të njofë mirë Beratin, kanë qenë drejtues atje dhe gjithë spitalet rajonale kanë pas spital infektiv. Dhe mund të hapen spitalet infektiv të spitalet rajonale në rrethe? Pavion infektiv. Ka qenë spital i veçantë infektiv. Dy kate ka qenë i Beratit. Që mund të hapet dhe mund të vihet në dispozicion të COVID, nuk ka pse vi në Tiranë fare. Sot të gjithë qytetarët e Beratit vinë në Tiranë. Duhet të hapur me kohë. Është takimi i parë që bëhet nga ju dhe është absolute me mjekët e familjes. Janë më të rëndësishmi. Gjë ditën e parë duhet të marr mjeku familjet jo urgjenca. Pse? Sepse këta e njohin të gjithë të smurt, nuk është virus shqiptar, është virus kinez. Dhe kur erdhin në Shqipëri, dieshin disa gjëra, jo të gjitha. Pra këta e filtronin të gjithë mjekët e familjes. Kush është me diabet, kush është me smundje kardiovaskulare, kush është me smundje tjera dhe direkt fillonte tek këta. Dhe pagesa ajo që thatë ju në fund duhet fillon tek mjeku familjes, pastaj tek të tjerë, sepse mjeku familjes mban bazën. Nuk kam gjashtë shefi parsori Tiranë sot janë pa punë. Sepse like sharing kalëm pa punë, Ministria Shëndetësisë. Dhe
pse kjo është vetëm munges organizimi, dhe pse është munges organizimi? Do të them disa gjera që të gjithë i dinë. Sot ka operator rajonal Tirana, është një VKM absurde që gjë e parë që do të bëj kryeministri arsim që do jeni ju, duhet të shfuqizohet kjo VKM. Është absurde. Unë jam i vetmi që jam përballur me këtë në nivel drejtimi. Është absurde. Dhe sot drejtori i shëndetit publik të qarqeve, më dëgjoni me vëmendje, Tiranë, Durrës, Dibër, kush është? E njihni ju? Është një juriste. Pra, sepse përkthimi i VKM-s, edhe VKM-n e kanë përkthyer keq, përkthimi i VKM-s është tan. Për drejtor në operator konkuron, jurist, ekonomist dhe në fund mjek. Dhe në fund mjek, ne jemi gjithë mjek këtu, jemi gjithë koleg. Dhe prandaj kemi arritur sot drejtori i Tiranës, isha shëreja, e di çfarë është? Ka mbaruar part-time, se po i them fjalët një nga një part-time, Marin Barletit për shkenca politike. Dhe drejton shëndetësinë e Tiranës. Dhe unë, Eritan Kurteshi, ish shefi parsorit, kam qenë i majtë, ka sjellë në punë Mill Geci, kam qenë drejtor i parsorit të Beratit në kohën e PS-s. Ky zotëri jam ka sjellë në punë. Ku ka qenë drejtor? Unë sot jam pa punë, po se kam për vetë, se është por rin mjeku pa punë dhe drejton ajo, sepse lajkësheri kshu i do. Dhe po të vazhdojmë tutje, sepse kemi kanë zvendës prisin për ball, po të vazhdojmë tutje, ministri dhe ministria që është një skandal i vërtet, se është bërë ministria e shëndetësisë dhe çështjeve sociale, ka 4 zvendës ministra dhe 1 zvendës ministër dhe ajo që është klinicistë. Nuk jo për të ofenduar, shkencitë shumë e mirë, por nuk e njeh shëndetin publik siç e njohim ne, që po flasim këtu. Se është ndryshe shëndeti publik dhe ndryshe klinika. Dakor? Dhe po ti krahasoj me çdo ministri që kanë qenë, nga e majta tek e dia dhe etj etj merri me radh, ministri mjek, zëndësri, mjek, drejtori, drejtorit pasorit, mjek, drejtori spitalorit, mjek, sosiasi mjek. Dhe prandaj është kjo që thoni ju, pse bëhet kështu, pse shkon atje, pse vjen këtu, pse se s'ka, nuk ka njerëz ta njohin, nuk e njohin këtë fushë. Janë të gjithë të paaft. Ka like, share. Kaq ka ministra. Bëj like, bëj share dhe mbaroi historia. Vjen kryeministri, pëlqen qendrën shtensore, iku dhe 2 muaj ministre. Bë bukur, lyë bukur, iku dhe 2 muaj. Pra këto janë historitë. Dhe debate, kush ja vuri emrin këtë emër, pse u bë bust i bukur, kaq ka kjo. Dhe këto janë që i kam kaluar vetë, sepse nga gushti, ka një vit kam pa punë. Prandaj po them që kryesorja kjo është shkëlqyera që bëhet ju sot me mjekun e familjes. Është kryesori i mjeku familjes. Pa mjeku familjes nuk bëhet asgjë. Dhe spitalet rajonale duhet të hapen urgjent. Ka mundësi për ta kuruar këtë smundje. Nuk është në ikurje, është sipas simptomave, nuk është i vështirë. Ka reanimator, ka infeksionist, ka pneumofiziatër. Kështu që të gjithë këta mund ta kurojnë, dhe skepse ngarkon Tiranën, se Tirana mund vi për rastet më ekstrem. Një qar mund të ketë një rast ekstrem. Edhe bllokon gjithë spitalet e Tiranës e për smundjet e tjera. Faleminderit shumë për ndërhyrje. Ju e dini që ne kemi 5 javë që kemi nxjerrë një plan me 5 pika, pikërisht për të përballë të situatë. Pika parë ka të bëjë me shëndetësinë. Dhe brenda asaj pike ndodhen gjitha këto masa që kemi propozuar, rreth pa rritja testimeve. Është e qartë sot besoj për gjithë ata që na kanë ndjekur që kjo ka jo vetëm vlerën e parandalimit të ndërprerjes së zinxhirit infeksioneve, por ka edhe vlerën e shpëtimit të jetës, sepse me kaq pak testime sa bëhen, nga momenti i ardhjes pacientit tek ju deri në momentin e ardhjes së përgjigjes, koha që kalon është një kohë e vyer në të cilën pacienti luan me jetën dhe vdekjen. Dhe kjo është totalisht e papërgjeshme, është kriminale dhe fajin për këtë nuk mund ta kenë kurrë mjekët. Unë e kuptoj që shumica prej jush nuk presin 10 ditëshin dhe japin recetat për kurim momentin që dyshoni nga simptomat që ka Covid. E kuptoj që lind tensioni me mjekët e spitalit dhe ju thonë pse që është tek. Por problemi kryesor këtu është që ky 10 ditësh kohë e humbur nga momenti i paraqitjes së pacientit deri në momentin e marrjes përgjigjes së testit është tërësisht përgjegjësi politike. S'ka të bëj kjo, as me ju, as me spitalet. Dhe përpjekja për t'ju futur ju në sherr me mjekët e spitaleve më duket një përpjekje diabolike, diallëzore për të larë duart. Ktu ka një dhe vetëm një përgjegjësi. Jemi vendi me testimet më të ulta. Pse? Nuk janë bler testimet. Edhe në kulmin e pandemisë nuk blihen testime mjaftueshëm dhe jemi vendi me testimet më të ulta në Europë. Dhe ja ku janë pasojat. Se shumë prej atyre që do të bënin testin dhe do të merrin më një herë mjekimin e dur, ju rëndohet situata për shkak të marrjes përgjigjes. Dhe pjesa tjetër pastaj e hedh gjithë kurimin në kaos dhe krijon përplasje të panevojshme midis sistemit parësor dhe midis mjekut familjes dhe sistemit spitalor.
Prandaj testimet janë kryesorja. E dyta, më konfirmuat diçka të cilën padyshim edhe ekspertët tanë e kanë verifikuar në shumë raste në terren, që kosto e kurimit nga Covidi është e papërballueshme. Është e papërballueshme për familje me të ardhurat mesatare, është një barrë rënd edhe për një numër shumë të vogël familjesh me të ardhurat larta dhe është shkatërrimtare për shumicën dormuese të shqiptarëve, të cilët jetojnë sot në kufit të varfërisë. Nëse bëhet fjalë për një shumë prej 600.000 lekësh po marr mesatare, kush ka 600.000 lekë sot për një cmur? 1.200.000 për dy cmur. Është një shkatërrim i buxhetit, është një shkatërrim i ekonomisë tashmë të drobitur të shqiptarëve. E treta ka të bëjë me kapacitetet. Dhe kapacitetet e shtuara të spitaleve dhe futja plotësisht në lojë me mbështetje totale për ju, do të kishte ndodhur prej kohësh. Ju më thoni që një javë keni që keni marrë protokollin. Ktu ka 7 muaj pandemi dhe ju keni një javë që keni marrë protokollin, kjo është e pafalshme. Kjo është e pafalshme. Ndërkohë që ka mjaftueshëm mjek të Zot që të paktën qytetet e mëdha apo në zonat që janë dhe qytetet e mëdha me numër më të madh të infektuarish të futeshin në lojë spitalet rajonale dhe aty të krijoheshte reparti apo pavioni anti-Covid. Këto janë hapa të thjesht për të ndërmarrë nëse ke vullnet politik. Sikundër është e domosdoshme që i gjithë korpusi i mjekëve dhe infermierëve në total bëni jo më shumë se 20.000 bashku apo pak më shumë se 20.000, të merrni paketën stimuluese që marrin kolegët tuaj që janë edhe më të mirë paguar se ju në Kosovë e në Maqedoninë e Veriut, s'po shkojmë më larg. Ajo shumë që u premtuan fillim të pandemisë për 1.000 euro për mjek dhe 500 euro për infermier, janë sot parat më të mirë shpenzuara të qytetarëve, sepse lidhen drejt për drejt me shëndetin dhe jetën e tyre. Vjen mirë që patëm të bisedë dhe që gjërat kryesore dolën nga ju, megjithëse ne sintezën politike e kemi bërë të vendimeve që duhen marrë. Vjen keq që kam 5 javë ditë për ditë e pas dite për pas dite që i bëj thirrje qeverisë të lërë lojrat politike, sulmet politike e të jetë të paktën këto muaj në krye detyrës. Sepse momentin që flasim, këto momentin që flasim, këto orë që flasim, ne 10 të tjerë janë infektuar, 10 të tjerë kanë nevojë për trajtim, 10 të tjerë ndoshta kanë nevojë për spitalizim, e ndoshta edhe njerëz kanë humbur jetën. Ritmet e përhapjes janë të frikshme, janë të tmerrshme. E nuk mund të fshihen, as nuk mund bëhet propagandë me to, as nuk mund të pretendosh që ekziston. Nuk mund dali 1 orë gjysmë, 2 orë i pari qeverisë në televizor, duke thënë e duke folë çdo gjë, duke sulmuar opozitën, duke sulmuar mjekët, duke sulmuar media. E këdo tjetër që vëmë gjishtë mbi plagë dhe mos të vërë asë një fashën mbi plagën e Covidit. Ky është momenti për të vepruar. Unë mund të arëndoj shumë gjuhën sot. E do isha i përligjur në emër gjithë atyre familjeve që po heqin të zita ullirit, në emër të atyre që kanë humbur të afërmit e tyre. Por po zgjedh që edhe këtë takim të sotëm të apërdor për të vetëdijsuar rreth para opinionit publik, dhe së dyti për t'i bërë thirrje kryeministrit, i cili 3 muajt e parë të karantinës dilte 15 orë në ditë, e tani është zhdukur dhe fshihet pas tash të quajturit komitet apo pas ekspertëve, duhet dalë dhe t'u shpjegoj shqiptarëve pse kemi testimet më të ulta në Europë dhe çfarë po bën? Çfarë po bën për të blerë testime mjaftueshme? Pse nuk fut në lojë të gjithë korpusin e mjekëve, duke filluar me mjekët e familjes, e ti pajis, ti mirë pajis për të përballur me Covidin. Pse nuk e zgjidh qese për të paguar mjekët, për të paguar personelin shëndetësor, infermierët, shoferët e ambulancave, sanitarët, të gjithë? Çfarë po bën për të mbështetur farmacistët dhe farmacitë, se ato kanë një problem të veçantë. Do ta ndjekim nga duke filluar nga dita nesër, do ta ndjekim edhe më afër problemin e farmacive, se aty ka një problem shumë të madh. Ka medikamente, më thonë që preferohet në një stat caktuar të smundjes të administrohen si shtati u doktoresh përmes injeksionit intravenal. Dhe kanë mbaruar, nuk i kanë më. Çfarë po ndodh? Sepse fakt pandemia sigurisht ka krijuar një kërkesë të madhe për këto medikamente. Çfarë po ndodh? Por mbi gjitha duat ju falenderoj, të gjithëve sa jeni këtu. Ju falenderoj nga zemra për punën me përkushtim që po bëni. Vjen keq që sot nga pozitat e kryetarit të opozitës vetëm fjalët kanë për t'ju falendëruar, po falënderimi vjen nga zemra dhe vjen në emër të gjithë atyre që ju shërbeni, të gjithë atyre jetëve që shpëtoni ditë për ditë. Ju garantoj që nesër me përgjegjësi të tjera nuk do të mbetet tek fjalët, por do të mbetet
do të fillojmë një mbështetje reale duke filluar me nivelin e pagave për ju dhe për kolegët tuaj të sistemit spitalor. Ku siç ju kam thënë dhe jo përsëris sot, ju do të keni paga jo më të ulta se të kolegëve tuaj në Kosovë. Dhe ky është minimumi që shteti mund të bëjë për të mbrojtur gjën më të shtrenjtë, që është jeta dhe shëndeti qytetarëve. Ju falenderoj nga zemër për ditën e sot. Dhe ju uroj punë të mbarë, edhe forcë suksese. Thank you.